Një vit hetime nga Prokuroria e Krimeve të Rënda, Agjencia Amerikane e Luftës kundër Drogës, DEA Nothing, dhe policia shqiptare kanë bërë të mundur zbulimin e një rrjeti të trafikut të kokainës, heroinës dhe kanabisit midis Shqipërisë e Greqisë. Në pranga kanë rënë 22 persona në total, ndërsa 6 dyshuar kryesor të kësaj organizate janë arrestuar orët e para të kësaj të martë nga policia shqiptare. Mes tyre të konsideruar organizator janë Gezmen Leshanaku, Jorgo Dula, Isak Alla, Aurel Toska, Gëzim Balla e Jani Meçja. Burime nga krimet të rënda sqaruan për Report TV se ky grup në harkun kohor të 2 viteve ka mundur të trafikojë drejt Greqisë disa herë duke përdorur si tranzit edhe Maqedoninë një sasi prej 6 ton kanabis e disa kilogram kokainë dhe heroin. Mes të arrestuarve janë shtetas shqiptar, disa të tjerë grek dhe disa shtetas maqedonas, të cilët kryenin rolin e transportuesit. Në operacionin e kësaj të martë, blut kanë mundur të sekuestrojnë 245 kilogram kanabis, 425 fara kanabisi, 1 kilogram heroin, 247 gram kokainë në një sasi prej 3300 euro, 3 automjete dhe 10 telefona celular. Nga hetimet ka rezultuar se këta shtetas kishin marrë tokë me qira në fshatin Nish në Fratar të Firit dhe aty kultivonin kanabisin. Pasi e përpunonin në shtëpinë e tyre në zonën e Elbasanit, Librazhit e Progradecit, më pas duke përdorur kufirin e gjelbër e dërgonin në hadhin të Greqisë. Në 24 tetor 2016, si zëshini në këto pamje u bën mundur zbulimi bazës në Nish të Firit, ku fillimisht u prangosën gjysma e grupit mes tyre, Leo Tafa, Eglantin Tafa dhe Ardit Tafa.